Shkëlqimi i rremë dhe rënia pa zhurmë e Luciano Boçit. Në Elbasan thonë se ka dy lloj yjesh, ata që ndriçojnë qiellin dhe ata që digjen shpejt, duke lënë vetëm tym dhe grindje pas. Luciano Boçi u shit si i pari, por përfundoi i dyti, një yll që besoi se drita e tij vinte nga lavdia, ndërsa në fakt vinte nga reflektorët e të tjerëve. Rruga e tij politike ngjan me fabulën e gjelit që mendon që lindja e diellit varet nga kënga e tij, dhe kur heshti, agimi erdhi po njëlloj. Fshati u zgjua dhe nuk e ndjeu mungesën. Boçi u gjet nga PD Elbasan si shpresa e re në 2007-ën, shpresa e kujt, e atyre që kërkonin një emër për fasadë, në vend të mbillte besim, mbolli klane, në vend të zgjidhte, krijoi konflikte, në vend të drejtonte, thjesht administronte ego dhe llogari personale. Elbasani e pa, e dëgjoi, e peshoi dhe e refuzoi, herë me humbje të thella, herë me turp publik, por gjithmonë me të njëjtin rezultat, dështim. E fajtor kishte plot, kutitë, listat, partia, moti, qielli, veç Boçi jo. Beteja, zero. Akuza, vetëm regjim elektoral. Denoncime ndaj pushtetit lokal, asnjë serioz. Luftë ndaj krimit dhe oligarkisë, as në ëndërr. Në Elbasan ai mbahej mend për takime nën ullinj, jo në tribuna, për foto në fushata, jo për kauza, për kalkulim të vogël, jo për vizion, aleat me kë të duhej dhe kujdo që i binte rruga. Kur politika s'i mjaftoi, nisi të ndërronte poste si në filmat amatorë. Nënkryetar kuvendi, kryetar partie, madje edhe kryeministër, por edhe ëndrrat kanë limit kur realiteti është bosh. Në fabul, gjeli i oborrit këndon për të bindur veten se dielli zbardh vetëm në komandën e tij. Realiteti është mizor, kur heshti dielli u ngrit po njësoj, as Elbasani s'u errësua për mungesën e tij, as demokracia nuk e vajtoi. Sot kur bilanci është i qartë, vetëm humbje, atëherë mbetet e vërteta. Boçi s'la dot një bashki, s'la dot një parti të bashkuar, s'la dot një kauzë, la vetëm një precedent, si nuk bëhet politika. Në Elbasan sot thonë me humor, shkëlqimi dhe rënia e shokut Boç. Ndoshta është hera e parë që qyteti merr frymë pa retorikë, pa tym, pa yje të rremë. Ne e dimë që çdo fabul mbaron njëlloj, në fund lavdia false bie më shpejt se duartrokitja e saj.